Përshëndetje dhe mirë se vini në tutorialin e 35 nga mësimeve në shqip. Sot përsëri do të vazhdojmë mbi konceptin e exceptions dhe do të shikojmë dhe dy gjërat e fundit dhe pastaj do vazhdojmë me konceptet e reja. Sot do të shikojmë si të bëjmë rethrow një exception dhe finally block. Përsëri kam marrë shembullin që kemi përdorur tek tutoriali i 33 dhe 34. Pra ku një përdorues vendos të dhënat e tij si username-in dhe passwordin dhe ne vazhdojmë me kontrollin ose validimin e tyre dhe në fund nëse kemi ndonjë problem bëjmë throw exceptions në vende të ndryshme. Në tutorialin e 34 kemi krijuar një exception text file not empty exception, i cili do të bëhet throw nëse ne kemi failin e krijuar, pra text filen e krijuar ku shkruajmë exceptions dhe pastaj do të bëhet catch tek try më lart dhe do bëjmë përsëri append all text nga inner exceptioni. E kemi sqaruar në tutorialin e 34, kështu që mund ta shikoni. Tani një pyetje tjetër, a ka ndonjë mënyrë le të themi më të thjeshtë që ta bëjmë këtë logjik, pra ta zëvendësojmë këtë text file not empty exception me diçka tjetër, që mos kemi nevojë ne për shembull të krijojmë dhe një exception të ri për një gjë të cilën mund ta bëjmë handle në një mënyrë tjetër. Në fakt ne mund ta fshim fare këtë pjesën dhe të bëjmë throw e. Nëse ne themi throw e, do të thotë që po bëjmë throw edhe një herë exception që kemi marrë këtu lart, ose më shkurt ne mund ta hesim dhe e-n fare dhe mjafton të themi throw. Nëse themi throw, automatikisht C# i kupton që këtë exceptionin që kemi kapur këtu lart do ta bëjmë throw edhe një herë. Nëse ne e bëjmë throw edhe një herë, automatikisht duhet ta kapim me catch block këtu poshtë. Por me qenë se catch block këtu poshtë nuk është të tipit exception, për është text file not empty exception, ne duhet ta zëvendësojmë dhe ta bëjmë exception, sepse këtu kemi exception dhe themi i japim një emër të ndryshëm nga ai që kishim më përpara dhe këto tani duhet të heqim if-in sepse nuk e kemi më si inner exception, por është si exception normal dhe këtu themi ex dhe jemi në rregull. Gjithashtu duhet të heqim inner exception sepse s'kemi më nevojë. Le ta kalojmë në një rrjesht të njëjtë që kodi të jetë më i lexueshëm. Dhe nëse tani ne do të bëjmë run aplikacionin, vendosim një breakpoint, bëjmë start, please enter username, vendosim një vlerë bosh, please enter password, përsëri klikojmë enter që të marrë një vlerë bosh dhe do na vijë me debug tek pika këto. Tani do pyesi, a ekziston fajli në këtë path? Le ta shikojmë ose klikojmë me fëdhjetën siç ju kam thënë herës tjetër, ose janë këto tre butonat këto që ky thot step over ose klikon ose ecën një rrjesht më poshtë. A ekziston fajli? Po ekziston sepse e kemi të krijuar nga tutoriali tjetër dhe automatikisht do ekzekutohet throw. Dhe në këtë moment do ta shikojmë që do vim tek rrjeshti këto. Po të klikojmë, automatikisht do bëhet rethrow, pra edhe një herë do hidhet i njëjti exception dhe do bëhet catch këto, po i njëjti. Dhe nëse klikojmë këto, do shikojmë që ky exception ka vlera dhe është username and password are both null or empty. Tani ne mund ta bëjmë append textin nga ky exception. Pra, po të vim të hapim text filen, do shikojmë se tash kemi 3 exceptiona. 2 i kishim në tutorialin tjetër dhe kemi shtuar edhe një tjetër. Pra, ky është koncepti throw. Nëse ne duam të bëjmë throw një exception që e kemi kapur në një catch dhe ta bëjmë throw përsëri, përdorim këtë si keyword. Lind pyetja, kur ka ndonjë rast të veçantë që ne duhet ta përdorim këtë throw. Ka raste specifike, për shembull që në pozicionin ku ne jemi, nuk e bëjmë dot handle exceptionin në mënyrën e duhur. Për shembull, nuk jemi në gjendje që të logojmë të dhënat e atij exceptioni, të ruajmë diku në një file ose të çojmë email. Dhe çfarë bëjmë? Ne e kuptojmë se kemi exception, por e bëjmë throw në mënyrë që dikush më lart në hierarkinë e aplikacionit ta kapi përsëri këtë exception dhe ai për shembull mund të jetë në gjendje ta logojë exceptionin ose të dërgojë një email ose diçka tjetër, ta ruajë database ose diçka. Kemi edhe diçka tjetër që është finally block. Finally block nuk është asgjë tjetër, por si puna e catchit, por ka një veçori. Po ta shikoni, finally block shkruhet me keywordin final dhe nga vetë fjala do të thotë që ekzekutohet try, pasi është ekzekutuar try, ose
ekzekutohet pjesa e kodit që është brenda try ose ka lënë në ndonjë nga catchet, por gjithmonë finally block do të ekzekutohet i fundit. Pra, deri tani kemi mësuar që ose pjesa e kodit në try ekzekutohet ose në catch, ndërsa finally do ekzekutohet gjithmonë. Për shembull, nëse ne themi console.writeLine, write finally block, le ta ekzekutojmë këtë program. Në rastin e parë do vendosim të dhënat e sakta, username për shembull dhe password. Po të klikojmë enter, thot login was successful, finally blocked. Pra që do të thot që finally është ekzekutuar. Nuk është bërë throw exception askund, sepse kemi futur të dhënat e sakta, por gjithsesi finally është ekzekutuar. Ndërsa po ta startojmë tash dhe vendosim të dhënat e pasakta, pra që të gjenerojmë një exception, përsëri po ta shikoni finally block është ekzekutuar. Pra në të dyja rastet ekzekutohet dhe finally block është mirë të përdoret për shembull nëse duam të shkatërrojmë disa objekte, pra t'i bëjmë dispose. Nëse kemi një lidhje me databazën ose një gjë tjetër që do i shikojmë më vonë, por mbajeni mend nëse ju doni që një pjesë kodit të ekzekutohet gjithmonë si të ekzekutohet pjesa brenda try, si të ekzekutohet pjesa brenda catch, atëherë vendi perfekt është finally block. Kjo pak a shumë ishte një përmbledhje mbi exceptions. Me pas të shikojmë gjëra të reja, me kaq do e mbyllim pjesën për exceptions, por do vazhdojmë dhe në gjëra më interesante. Bashkë mirupafshim në tutorialin e radhës.